e vogël që po plas nga gjërat e vogla. Hajde lyhem shpejt tani. Do nis me këtë, që është fondatin, ose krem, ose SPF, i ka të gjitha, është një produkt të gjitha në një. Mos t'ju tremb që po përdor shumë produkt, për shembull nëse do ishte vetëm fondatin do përdorja shumë pak, por ky është edhe mbrojtës, SPF 50+. Kështu që duhet përdorësh pak më shumë produkte sa thjesht një fondatin, që të krijojë dhe atë mbulimin që duhet tani në verë. E hap kështu me duar, sigurisht që bëhem shumë pis, por çdo SPF hapet me duar tani, jo me furça me gjëra. Shikoni sa natyral është? Avantazhi kryesor nuk është thjesht mbulimi, ndoshta ka edhe produktet e tjera që mbulimin e kanë po kaq të mirë, por është fakti që ka shumë funksione në vetëm një shishe të vogël kështu. Ka mbrojtje shumë të lartë, 50+, ka pak ngjyrim, mbulim, ka hidratim, ka glow, t'jep atë efektin blur në fytyrë. Mund të përdoret gjithashtu edhe si primer ose si bazë përpara make-upit. Unë e lë me kaq, mjafton vetëm kjo dhe pastaj do vazhdoj ngrimin tim të përditshmërisë. Më pëlqen kaq natyrale. Atëre, pak fare blash. Vdes për këto furçat e vogla kështu. Kam gjithë ditën në punë, po kush të më pyesi do i them se erdha nga plazhi. Kështu dukam. Që këto? Shoqet e mia mendojnë që unë kur bëj make-upin vonohem 3 orë se bëj çdo gjë derisa të jetë në perfekcion. Në fakt, mënyra se si unë lyhem është kështu, kaq e rrëmujshme. Edhe një rimel i vogël fare. Nuk e di pse ndonjëherë mendoj sikur produktet e vogla kështu, travel size bëjnë make-up më natyral. S'ka lidhje fare në fakt, nejthën. S'kemi nevojë për më shumë. Sa për të qenë të rregullt. Bukur. Ika tani. Paqen.